Për të haruar jo, po e kishim mbyllur për të lënë një moment dytë. Meqense mendojmë që tash është momenti për të bërë një projekt, pse mos ta bëjmë. Një Audi S6, prodhimin e parë, edicionin e parë, me motorin 2.2 turbo. Do bëj namin peç. E mora vesh. Edhe ti me të kuqe që e ke. Me të kuqe, po. Kështu që po të bëjmë një projekt shumë për gjithë njerëzit apasionuarit në Shqipëri dhe jo vetëm sepse është një makinë tepër veçantë në botë. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Përshëndetje mi të Speed Hunters. Sot jemi në fazën ku makina do zhvishet totalisht, do dali në kabinë 100%. Dhe pjesa e interiorit e ka Klodi sektorin e saj, nuk i ndërhyj. Mbyll Klodi, nuk e zi. Dhe ala ati në dorë çfarë do bëj. Porosit ca kapse plastike të duhen ca kapse plastike të porositim origjinali, inshallah kemi të Audi. Besoj që do t'i gjem, ose të Audi tradition pas ka të Audi. Sa është bilancë dhe të një kapë se thuj me dhe të shkë. Vendose dhe këtë punë. Do, që dhe ishëm tjetë? Bagajë? Filloj me tapëserinë, apo ta ishëm bagajën gjithë? Jo, të thonë tapëserinë. Përse në të përgali këtë pjesë në rapa, ka shina duhet një heksagonal prit. Ka qavita të Që vitë s'ka. po ku dhe na duhet ka qavita si që kam bërtjerë Gjermani, më të që ka e Sigurisht që na duhet ndihmë dhe për këtë kemi marrë Ervinin. Ervin Kosova është një nga mekanikët më të mirë, specialisht për Audi Volkswagen, kategorinë VAG. Dhe do fillojmë, ta çmontojmë makinën, ti paketojmë, më pas pjesët do shkojnë për pastrim me rër dhe për lyrje dhe
qa Do bëri pjesë të reja. pjesët që duhen me i bëri build, do ndrojmë pjesët e reja gomina që na duhen të gjitha, të drive treni. Është pak punë specifike dhe do një dorë që tjetë qik e rahur, po themi, me këtë pjesë. Vino, si duket situata, me qa pe paka shumë? Po situata ka punë. Është çik makinë e veçantë, edhe ka çik më shumë punë se çdo makinë normale. Po do t'ja dalim. Në të dalim, no? Vini ka marrë edhe çunat e servisit Është sot. komplet ekipi. Është komplet Marrë ekipi stafin, dhe besoj se për shumë pak orë makina do jetë fije Po, fije. patjetër. Fillojmë nga puna? Patjetër, tash i Hajde direkt. ka atleta. Çuna, Tan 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 tan. Dhe që balli, ishni gomat edhe vazhdojmë nga poshtë ose. Më merrni që tash vitin tim. një kaçavit kryq. Hiç fishën poshtë. E kom liru këtë tubi nga poshtë. Edhe i fish tjetër. Ka një këtuar minutë, në 10 bori. Brenda në borën, jashtë, jo brenda në kabaron. Puna po vazhdon shumë shpejt edhe mirë deri tash. Janë bos bërthimet e para, ha? Vino? Jo, kemi ecë mirë, kemi ecë mirë. Mirë, Edhe shasi është e pasur, vita dirën kollaj. Kalbëzime s'kemi, kështu që themi Jemi se marrim okay. para afatit. Paktën kablazhi u hoq, transmisioni u hoq, marminda u hoq, tash do ulim urën brapa. Urën e parë, pastaj të nxjerrim dhe motorin. Pastaj do vazhdoj me çmendimet e tjera, me starbatori, me çaka tuba gjëra. Ndërkohë paralelisht Klodi me erdhin po bën bazamente, skeletet që ta lëvizi makinën kur mos tjetë me Kur ta kemi pa goma. kur tjetë kabina e zhveshur dhe kemi bërë një shpike, po themi, një studim nga interneti, pak nga faqet ose kompanitë më të mëdha në botë që merren me bëjnë këto komalecët. Kemi studiuar çike dhe shpresojmë na dalë mirë dhe punës do jetë shumë e rëndësishme për të lëviz pastaj kabinën. Si në pjesën para mbrapa, si edhe për rrotullimi. Gjithë problemi është rrotullimi, që të punohet nga poshtë. Që
që punohet nga Pjesë poshtë. kryesore gjatë procesit. Ustaja që po bë komalecin është tapicieri. Po fiks, ai që po bën kam kthejmë. Tapaci. Dhe veshje edhe me lëkurët. Dhe veshim edhe atë komalet do ta veshim me lëkurë, se i ka fiksim gjithë gjërat i veshim me lëkurë. Hajde grupi edhe me masazh, po. Atëherë jemi drejt përfundimit të punës. Dita sot ishte e lodhshme. Vini dhe çunat hoqën pjesën më të madhe dhe më kryesore, domethënë motor kamio Urat. tani janë në tokë. Ka edhe pak punë. Kemi dhe ja 20-30% punë për të mbaruar. Nga neve vetëm tuba kemi, pastaj xhama do viti kush tjetër tjetër. Po kemi tubat të shpirën përteq karbatori benzinës. Juli ka përtej nga 2 linja vogla dritave, motorit e këto gjërat dhe besoj se çdo gjë shkoi perfekt, makina i ka kaluar çdo lloj parashikimi, ishte domethënë fabrik, unë për vete s'kisha pa, personalisht s'kisha pa makinë kaq të mbajtur. Tash kemi punë pastrim vlirje. Po. Pastaj kemi motorit. urave. Kemi punë me motorin, me urat. Kjo ishte faza më e lehtë domethënë, pastaj pas më vërtet s'ka të Jo, kohë. për të çmontuar kollaj, për të montuar është gjithë problemi pas. Jemi munduar domethënë unë me Julin që jemi unë mekaniku i fundit fare. Jam munduar të marr ca shënime për çunat që mos kemi ngatresa. Inshallah na kemë ndonjë foto po mirë. Dhe po besoj se çdo gjë të shkojë në vendin e vet pa probleme dhe Kemi edhe njërin që punon te Audi na gjen ai skemë. Po e njoh dhe unë, Vallai. jetë ti? E njoh. Vallai ai qer sa e kam shmontuar. Alin domethënë sa ka lexuar për këtë makinë, nuk ka lexuar për 10 vjet shkollë që ka bërë, sa ke bërë. 6 vjet apo bursim. 6 vjet shkollë lart. Shkollë lart për shkollë lart. Kështu që kemi edhe pak punë, Themi se do ta mbyllim për sot. Jo, për sot e marrum edhe maksimumi ai orë edhe. Po. Bëjmë Çfarë kishim për të bërë për sot? bëjmë dhe mbylljen e videos edhe rishihemi domethënë gati për Kur të filloj montimi. episodin tjetër.
Siç e shikoni, erdhi dhe fundi për ditën e sotme. Makina është në tako, përfundimisht, pa asnjë gjë brenda. Jo, mu. Po është vinë. Është vind swap. E kemi çmontuar komplet, drivetrain, motor, kamio, tuba, kablos, nuk kam asnjë gjë. Përveç xhamave, xhamat duhet i heqim. Skeleti, Edhe makina është në skelet. skeleti Tashi- që bëni erdhi me Klodin funksionoi mirë. Edhe tani do ta nxjerrim. Vazhdojmë procesin e radhës. Pastrimit. Pastrimi, krulli, byrje, Po, pastaj vim neve pa. pas Me taj fix. vinin do takojmë prapë sepse ka për ndërtuar atë gjën atje. Është për të bërë rebuild motori edhe Do bëj rebuild motorin dhe Kemi për të ca kombina sa gjona tjera. I pyetje komo. Para se me ly do e lajmi ju? Po them ta lajm pastaj ta lëm. kështu që e mbyllim për faleminderit sot. që ishit me ne. Ka grupi tjetër këtë pjesë. Faleminderit që ishit me ne. Bashkë shihemi në episodin e tjetër ku do bëjmë pastrimet dhe do fillojmë me lyrjen. Do bëjmë larje. Larjen. Po, larjen. Larjen, pastaj Vetëm larjen. Shifemi. Mirupafshim.